Ditën e hënë më 20 shkurt, maturantët në të gjithë vendin do të kenë në dispozicion të tyre formularët e provimeve të detyrueshme dhe atyre me zgjidhjet e maturës shtetërore. Ministria e Arsimit ka publikuar në fundja formularin A1 dhe A2 për lëndën me zgjidhje. Sipas udhëzimit të Ministrisë së Arsimit, afati plotësimit të formularëve nga maturantët do të jetë periudha 20 shkurt 10 mars e pas kësaj date. Ata do ta dorëzojnë pranë drejtorive të shkollave të tyre. Formulari A1 plotësohet për të regjistruar në maturën shtetërore 2012. Vetëm nga maturantët e vitit 2012, formulari A1 plotësohet me sirilaps me një ngjyrë blu ose të zezë dhe me shkronja të mëdha shtypit, thuhet në udhëzim. Sipas Ministrisë së Arsimit, formulari A1 konsiderohet i vlefshëm vetëm nëse është plotësuar në mënyrë të saktë dhe të kuptueshme. Në rast të kundërt, ai do të konsiderohet i pavlefshëm dhe maturanti humbet të drejtën e regjistrimit. Sipas udhëzimit të MASH, në rast se maturanti ka bërë gabime në plotësimin e formularit, ai mund të plotësojë një tjetër formular A1 brenda afatit të dorëzimit, duke bërë të pavlefshëm dhe duke asgjësuar formularin e plotësuar gabim. Formulari A1 pas plotësimit kontrollohet me kujdes për saktësinë dhe më pas firmose nga maturanti, mësuesi kujdestar dhe drejtori i shkollës. Po gjatë kësaj jave, MASH publikoi programet orientuese të maturës për 40 lëndë. Me anë të tyre, maturantët do të përgatiten për të dhënë provimet e detyruara dhe ato me zgjedhje.